фикруше подримја, мекур се пак. О, дембје врастаре, зварите ме шпир не прдем, но тој не льотете мија, че ме шпонь сиши дзет е гельмосор не земре тиме те thyr не мира цовзер. Бештилем зонат не пляфин е хештјес, Dhe sa me ngjesi me agon me një zjarë që me djeg I cili kur më nuk do të shuhet. Ah, o Zoti im, muret kanë rënë në heshtje, ditën të kërkoj në çdo fytyrë të moshatarve, natën dua të të shoh në ëndër, sepse I ke pe kuptuar asnjëri pe besuar asnjëherë që të ma nuk thesh në shtëpi. Fisi im, engjëjt të kanë bërthyrë në krahët e tyre, sepse në këtë botë të ishe vetë engjëll. Pasha një zëtë, o bire im, kur nuk e kam menduar fundin tëndë e vazhdimsin e jetës sime, por dua të qëndroj e fort ashtu si që ishe te, sepse lejonin e vogël një pjesë tënde. O shpirt bardhi nënës, ai të donte më shumë se çdo gjë në këtë botë, prandej fliqet se ati nuk do t'i mungoj asgjë përveç ti, o biri im. Dhjetorit të sollin në krahët e mia, më fali shumë dashuri, Dhjetori ftoft të morri përsëri.